Për shëndetje, mirë se erdhët sërish në kanalin tim, në një tjetër video. Si që shikoni nga titulli, sot do të kemi një haul. Atëherë, haul i ditës e sotme do tjetë në një nga brendet më të famshme, më të mëdha, më në zë të shitjeve online, si që është Zaful. Okej. Unë isha shumë e surprizuar kur vetë kjo firmë, apo website, le ta themi, më kontaktoi dhe më tha që ne i kemi parë videot e tua që bën haul dhe duam që ti të bëhesh një, le ta themi, ambasadore e website-it ton, e brandit ton. Isha shumë e lumtur dhe nuk e besova sepse ka shumë faqe online që të shkruajnë dhe thonë pastaj, okej, tani ke... për të një produkt falas dhe pasaj ti paguam postën 30 euro, gjë që unë nuk e kam bërë ndonjëherë dhe thash, okej. Edhe kjo do t'jetë një nga këto website-et që kontaktojnë dhe nuk janë real. Por jo! Zaful! Më kontaktoj dhe më tha, duan që ti të bësh një video për ne. Më quan një kupon për 150 euro dhe më tha që të zgjidhja çfarë produktesh të doja dhe të bëja një video për ata. Normalisht produktet pastaj do më ngelen mua, sepse janë të sponsorizuar pra nga vetë website-i, por që nuk është pjesa që më dhuruan 150 euro për të bler disa produkte, sepse ju e dini që unë bëj shumë shpesh haule dhe nuk e kam fare aty problemin, por thjesht që ju kisha rënë në sy me haulet e mia dhe më kontaktuan vetë. Zaful është një nga website-et e mi të preferuar, unë kam bler aty vazhdimisht, por nuk kam bërë haule, sepse blej nga pak produkte, nuk blej nga shumë produkte, duke qenë se janë shumë cilësore dhe normalisht pak më të shtrenjtë. Kam bler 2-3 produkte edhe për në Shqipëri dhe nuk i kam bërë haul, ndoshta se nuk kam pasur dhe ko. Dhe tani, ja ku jemi. Unë kam zgjedhur këto produkte, vetëm njërën qese, e kam hapur këtu të kcepi, por nuk i kam hapur produktet brenda. Kurse qesen tjetër e kam akoma të mbyllur, thjesht e hapa sepse u habita pse janë dy qese, duke qenë se unë porosita vetëm një porosi, po si duket nga që pakoja bëhet e madhe i kanë ndarë në dy pjesë. Okej, atëherë, ju premtoj që edhe pse kjo video është e sponsorizuar, unë do t'i jem shumë e sinqert me të gjitha produktet, sepse edhe vet website-i nuk është se më detyron që ta bëj videon për shembull në anglisht, apo ta bëj me standardet që ata e duan, jo, ata duan thjesht që të përmendet emri tyre, që unë të jem një ambasador i provimit, që të provoj produktet e tyre, dhe normalisht që edhe ta nxjerr këtë video nën hashtagun e Zaful. Kështu që le të fillojmë nga video. Okej, të fillojmë, të hapim këtë çantën e madhe që kisha. Më shumë emocionuar. Okej. Finger crossed. Atëherë. Produktet janë të paketuara shumë mirë. Shikojni. Kanë këtë qesën që është me një zinxhir këtu që mund ta përdorni edhe më vonë dhe janë të paketuar. Sipas çdo produkt ka barkodin, ka emrin e tij, ka firmën dhe është made in China. Atëherë unë do ja u lej gjithë kohës poshtë website-in zaful.com dhe le të fillojmë produktin e parë. Okej. Kemi një fustan jeans. Atëherë, ju po e shikoni edhe në foto fustanin jeans. Këtu bëhet një lidhje. Shikoni, edhe bëhet një fjongë shumë e bukur. Si thoni, ta kuros pak para se ta vesh? Do ta kuros pak që të duket më bukur. Atëherë tek modelja në fakt dukesh material pak më jeans. Këtu është ngjyra e jeansit, po material pak më i hollë. Ndoshta unë nuk e kam kuptuar mirë nga fotoja, e rëndësishme është që të më rrijë mirë në trup. Këto mëngët i ka kështu puf edhe të mbledhura. Qenka shumë e lezetshme, nëse do më rrisë dhe modelje, jam e sigur që kam bërë një zgjedhje shumë të mirë. Gjithse si po i le fjalet, do ta ekoroz dhe ta provojmë që ta komentojmë më mirë kur ta kem veshur në trup. Dhe ky është fustani jinx. Për të qenë real, nëse e kam parë mirë, modele si rrinë të kështu, mua më ri pak i gjerë, por që mund të regullojmë. Nuk tja se si ta lithja këtë lithë dhe kam lithë kështu. Nuk e di me jep një ju ndo një model,
ndoshta kështu do ishte më bukur siç e ka modelja. Atëherë pjesa e krave më pëlqen, e bën shumë fluffy fluffy fustanin. Dhe nëse mua më ri pak i gjerë, jo si të modelja, për shumbull do t'i vendos një rip këtu. Si që po ju thoja, kjo është fustani. Atëherë edhe në foto se tani e parë, se unë mendova që e kisha parë të ngushtë, jo, fustani e ri kështu i lirëshëm. Ndoshta nuk është zgjedhja më e mirë që kam bërë, ose ndoshta t'i vendos një rip tani që ta shikoj. Ja ku kam një rip. Vendos të ripin. Atëherë, nëse vendosja një rip, do rinte kështu, pak më vajzëror, pak më i lezetshëm. Ju si e mendoni që është më mirë, gjithsesi, fustani është fiksi në foto, madje edhe lipsën kështu e kishte bërë dy herë aty në foto. Unë mendova se do rinte i ngushtë pas trupit dhe të vinte si jinx, por jo. Është i më i lirshëm, material më i hollë, kështu që nuk është zgjedhja ime më e mirë dhe po jap një 8 nga 10, edhe pse fustani nuk ka absolutisht asnjë defekt, duket njësoj si në foto, por ndoshta sytë mia atë ditë kanë qenë përgjumësh, sepse nuk mendoj që është shumë stil që më përshtatet, por është një stil që në përditshmëri do jetë super cool, edhe për në punë mund ta veshëm dhe madje tani që e kam veshur, më duket më i lezetshëm. Më kështu si një zonjush e vërtet më kuptoni, pak i lirëshëm, me këtë mëngët këshum, me këtë jakën, me kopsa, është super. Gjithë të si unë po japë një 8 nga 10 edhe një thumbs up. Produkti tjetër, është të pak bukur, më pëlqen shumë që se cila paketim ka barkod. Atëherë. Nuk e kisha një çantë kuqe, prandaj dhe shkova për këtë. Sa cilësore që duket, ja ta shikojmë çfarë ka nga brenda. Ka edhe një rip të gjatë. Ka edhe një rip të gjatë, nëse doni që ta vendosni në krah. Atëherë çanta është kështu nga brenda, nuk ka asnjë xhep, normalisht që duket që nuk është një çantë firm që e blejmë ku e di unë sa shtrenjtë, por për çmimin që ka kushtuar një herë, që ka shumë e bukur, dhe jam është sigur se tani nga transporti është pak shtrembuar, por do drejtohet dhe është shumë e lezetshme për të dalë jashtë. E vendosim kështu. Dhe është një çantë që më pëlqen madhësia, nuk është shumë e madhe, por edhe nuk është shumë e vogël, mund t'ja nxej shumë mirë. Ku diun, mund t'ja nxej kuletën, mua mund të më nxej edhe kamerën, portofolin, nuk është e vogël fare për shembull si puna e këtyre që janë shumë të vogla dhe që nuk krahason. Çanta duket nga jashtë material shumë e mirë, edhe më pëlqen shumë ky dizajni që ka me katrore dhe duket tamam si një lëkur, dhe pse dihet që nuk është një lëkur. Pastaj edhe ripin shumë mirë, nëse lodhem duke mbajtur në dorë, mund t'i fus një të varur kështu, edhe çanta nuk është e madhe, pra bukur do ngjaj edhe kur ta vendosim kështu. Që mendoj me çantën kam bërë një zgjedhje të duhur dhe ngjyra nuk qen ka kuqe, kuqe flak, qen ka një kuqe shumë e bukur afër vishnjës. Big thumbs up. Produkti tjetër. Si gjithmonë, e shikoni paketimin, ta ha produktin, çdo produkt e keni me etiketën e vetë, e keni dhe këtu me masën, të gjithat e rregullta. Një fustan, materiali është lino, më duke se e kam një pak a shumë kështu, jo, nuk e kam. Më pëlqeu ngjyra e limonit, shumë e bukur, nuk pas ka asnjë të qartë. Edhe këtë do ta ekuroz. Atëherë është fustan që lidhet këtë sipër dhe bëhen dy fjonçka shumë të bukura. Ju do ta shikoni tani edhe në foto, besoj. Ka një zinxhir këtu mbrapa që mund ta vishni shumë lehtësisht. Kështu dhe nuk keni nevojë as të prishni make-upin. Për sa i përket recipeve, mendoj që nuk mund t'i veshësh këtu, në fakt ka një copë dyshe treshe dhe prandaj besoj që qëndron. Të paktën unë, por edhe nëse do vish një recipeta, ripat janë të gjërë, kështu që do t'ja u zej recipeta dhe nuk do t'ju duket. Kështu që ju e vendos një vetë, masën t'a shikojmë është masa small, dhe ja ku keni zaful, 36 në masat europiane, 4 në masën amerikane dhe 8 në masën angleze, pra të gjithë, nga të gjitha vendet e botës që mund të porosisin e kanë të qarë se qëfar masë janë, sepse i ka vendosur zaful të treja.
Le ta shikojmë, ta provojmë, ta shikojmë se si më rinë në trup. Unë në fakt jam masa extra small, por si kjo produkti nuk gjeta extra small, pra ndaj shkova për small. Le të shpresojmë që do më rinë shumë mirë në trup. Dhe ja fustanka limon. Si e duket, fustani është i thjesht, është i drejt. Unë nuk munda të bëj këto dy lidhje të bukura, i bëra kështu shkelesh kohë, sepse nuk di si të bëj lidhje. Atëherë, fustani e tregon trupin shumë të rregull, gjatësia është normale, ngjyra është e bukur, nuk është transparente. Shikoni, unë kam veshur të brendshme ngjyrë të zezë dhe transparenca është zero. Materiali është linon dhe e bën që mos jetë shumë i vapshëm në vap. Dhe këtë modelin këshu mund të avishni për shembull poshtë me një golf, edhe avishni edhe në dimër, edhe me një falçizme dhe do jeni super in dhe super cool. Atëherë, vetëm gjë që është pak e bezdishme është që unë nuk kam gjoks dhe më ri pak bosht dhe do më duhet që ta ngushtoj pak këtu. Por pjesa tjetër pësaj është një super cool, super in. Unë do t'i jap një 9 nga 10, vetëm për faktin që është shumë i bukur, më pëlqen, do t'a vesh pa fund, vetëm se nuk është se ka diçka që t'ja bëj boom edhe wow. Kështë që, po jap një 9 nga 10 dhe një thumbs up. Produkt tjetër, një produkt në dyrë beige, po vjen vjesht tak, shur që le t'i lëm pak në një në gjyrat. Dhe qikon që farë kemi këtu, okej, që nga materiali. Kemi një material atlas ose satin. Është një fustan, shumë i bukur që po e shikoni dhe në foto. Është komplet me kurizin njasht, si t'ja u tregojnë tani që ta kuptoni juve, se as vetë nuk po e kuptoj. Kështu, kurizi, dhe kjo është pjesa para. Mbrapa vjen me një zinxhir, që prap t'i fusni të ndenjura tuaja pa probleme. Ngjyra njëherë që ka një dashuri më vete. Ngjyra është wow, nuk ka asnjë lloj të çare, është komplet i drejtë. Do t'i kuros të gjitha këto që ti vesh edhe të shikoj fikse se siri në tru. Për sa i përket pjesës së gjoksit, nuk besoj se ja një sekond. Nuk besoj se këtu mund të veshim recipeta, sepse është shumë i hapur ose do veshim nga këto recipeta, keni parasysh silikon që ngjiten këtu edhe i urin shumë bukur. Doja një fustan kështu klasik, të gjatë, sensual. Sa mirë do ishte ta kisha pasur në Shqipëri, por nuk ka problem se do shkoj prapë me pushime. Në shtator besoj kam prapë pushime, kështu që le ta provoj. Domethënë, le ta ekrosim, ta provoj dhe ta shikojmë se si bëri në trup. Okej, le të marrim disa minuta për këtë mrekulli këtu. Atëherë, unë fustanin e kam shumë pare që pejta dhe fakti që ka këto të mbledhurat këtu nuk ja u të regon gjoksin, kështu që të pak të mua nuk më të regon dhe kam veshur pa pare që pejta sepse shikoni. Se më të pengoj kjo gjëja këtu. Atëherë, është një ndër fustanet më sensuale që kam veshur ndo njëherë. Shikoni se sa bukuri. Është një fustan, nuk di çfarë t'ju them, super. Nuk tregon as këtë belly button që fustanet e tjera tregon dhe mund ta vishni në një dark ose në një gzim familjar. E vetmja gjë duhet ta shtrëngoj pak këtu, po ta shtrëngojmë pak, që të më ri më mirë. Dhe tani ri më mirë këtu para. Ju e vendosni vetë nëse doni që ta keni të lirë ose nëse doni që ta keni kështu të lirshëm. Mua më pëlqen shumë fare, shikoni se sa bukur që duket. Nuk e di pritë të shkoj drejt te dera. Ta shikoni komplet. Kam shumë një pas sandale të bardha. Është super super në mod dhe kur të ecë si duhet ta kap pak që të jem më e lirshme, është një mrekulli. Nuk e di çfarë mund t'i thë. A është kjo fustani më i bukur që kam në garderob? Ndoshta po. Tani duhet të gjej restorantin ku të shkoj për ta veshur këtë, për të ngrënë dhe për të bukur si një diva e vërtet. Jo një vjet, po nëse do kisha 20 e më tepër do t'ja jepja këtë fustan, më tregon tru yll fare. Big thumbs up. Thank you.
ka marrë dhe një palë gjinse. Da e merë edhe një palë gjinse. Ju thash që jam pak keq për gjinse, pa çka se kam shumë, nuk e kam gjetur atë modelin e gjinseve që ta mbaj gjithë kohë veshur dhe të më pëlqej. Kam vetëm një palë. Të tjerat i kam qef një periudhë, pastaj nuk e kam më qef. Dhe doja një palë gjinse nga këto të gjëra. E keni parasysh? Wow! Shikojeni. Këto janë gjinse, çfarë mase janë? Çfarë mase janë? Masa 36 fix masa ime. Atëherë, t'ja u tregoj nga afër. Gjinset vinë të ngushta këtu tek beli dhe pasaj pak më të lira të pjesa e viteve. Janë me bel të lartë. Ngjyra që ka një dashuri, sepse është ngjyrë jo gjinse erët, jo gjinse zbardhur, po është diçka midis si këto ngjyrat e gjinseve material pak i vjetë. Është ngjyrë si këto gjinset vintage. E keni parasysh? Ngjyra nuk është që duket pak si e vjetër, edhe modeli pak si vintage më duket. Më pëlqen shumë kur e shikoj tani, të shpresoj që do më ri mirë. Nuk i kam asnjë palë gjinse që të vinë poshtë kështu. Kaq të gjëra edhe të lira, kam që ndoshta mund të vinë të drejta dhe tup dhe me të qara, por të tilla nuk kisha. Kështu mendoj që kam bërë një zgjedhje të mirë, nëse do më rinë dhe mirë në trup. Le ti provojmë dhe të shikojmë se si më rinë në trup. Ja, edhe gjinse. Duhet të më shkruan të zafull që të qeje një falë gjinse kaq të bukura, nuk e kuptoj pse kam pritur ka gjatë. Atëherë shikojnë, gjinset janë vërtet si që doja, vinë me prerje të gjera të poshtë dhe të gveli janë super, super të ngushta që e mbledhin. Atëherë si me ndoni juve, më shkojnë këto loj gjinsesh? Unë nuk i kam një palë të tila si që osarë dhe mendoj që tani dukem si një, do më sen, se me gjinset të ngushta jemi mësuar, po, na të regojnë trupin, por do njëherë nuk janë aqë të rehatshme, sepse janë shumë të ngushta edhe nuk keme qartë i veshë ndoshta. Unë kam pak problem t'i vesh nga këmbët. Nëse janë shumë të ngushta, mund t'i vesh vetëm me atlete dhe jo me këpucë të larta, sepse ashtu më është fiksuar, kur vjen gjinksi ngushtë në fund, nuk shkon, mendoj unë, ma të timen me sandalet e pak në që kam unë. Kurse gjinkset e gjata, mendoj që janë pak më fashion, mund t'i kombinosh me një bluzë të shkurtër, me pak barkun jashtë dhe me këpucë në takë, dhe shkojnë vërtet shumë. Gjinset më rinë super, janë normale, nuk janë të gëmuar, sepse materiali është që duhet të qëndroj i fort. Unë mendoj që kam bërë një zgjedhje shumë të mirë që kam zgjedhur këto gjinkse, midis qindra gjinkseve të tjera që kishte në website. Si mendoni ju, më shkruani komentet poshtë. Ndërkohë që gjinkseve do t'ju jap një thumbs up, thumbs up. Produkti tjetër, edhe pse thash pak më parë që është vjeshtë dhe të shkojnë të ngjyra neutrale, nuk më ndajt shpirtin nga ndë një portokalli, që mos ma vini re. Okej, këtu në ra etiketa por, se mos toni që ishte pa etiket. Oh, sa i bukur, e di më fra ka bler. Yes, yes. Kë fustani. Sa i bukur, komplet kurizi jashtë, shikojni, liret këtu me njëherë këtu lartë. Edhe njëherë këtu poshtë. Shikojni, është komplet sarafan, le ta quajnë, vinë me këto palat e lezeqme këtu poshtë, edhe të pjesa e gjoksit, po ashtu besoj se dhe e shumë sensual, dhe do vje lirshme që mund të rëtulloni, wuuu! Ngjyra më pëlqej ka shumë, nuk është shumë e ndezur, nuk është shumë e errët, është tamam një ngjyrë që mund ta veshësh edhe në këtë kohë me një xhaketë sipër. Shpresoj që do më ri bukur në trup, por nuk besoj se ka shumë për të gabuar ky fustan. Mendoj që është një model që mund të shkojë çdo trupi, si trupave të dobës, si trupave pak më të shëndetshëm, sepse fshehin me këtë gjë dhe ka edhe këtu një zinxhir që mund ta vishni shumë herë më lehtë. Le ta provojmë në trup. Fustani, si ju duket? Atëherë, unë e kam veshur para çipeta dhe prap nuk duket asnjë gjë kështu. Fustani është shumë sensual, ta marr këtë çantën time. Është shumë i bukur, shumë sensual dhe shumë i rehatshëm. Ju mbulon të gjitha gjërat dhe mund të ecni pa problem. Vetëm keni kujdes kur të fryer erë. Dhe do jeni një kukull e vërtetë Barbie. Më pëlqen shumë ky stil, sepse është shumë i lirshëm në të etur, për shembull edhe nëse keni shkuar në një restoran dhe keni ngrënë, nuk do ja tregoj barkun absolutisht. Shikojeni mbrapa. Shpresoj që
shpresoj që ta kem lidhur mirë, por duhet një ndim. Dhe shikoni, unë kam shumë një pas sandalka të bardha dhe një gjas shumë i bukur plus pastaj për të bërë foto. Të dini ndonjë vend. Ua, ja, i gjeta një pozicion për të bërë foto. Shumë i bukur, shumë i bukur. Më pëlqen ngjyra, më pëlqen modeli, më pëlqen se si vërin në trup. Janë të gjitha një wow. Big thumbs up. Shkojnë të produkte të fundit, kam vetëm dy produkte dhe të dyja që më janë të zeza. Këtë mare, këtë lë, na të gjumi nuk më zë, jo, për këtë gjera më zë, gjumi nuk më zë, për gjera më të rëndësishme, po okej, okay, po dhe marë të majtën, një herë, e majtë është kjo. Do shte e që do shikoni në kamerë dhe duke si e djata, po kuptoni që është efekti pasqyrë i kamerës, jo se nuk e di cila është e majtë, dhe cila e djata, okej, okej. Copa është me shkëlqim. Të them të drejtën, nuk e mbaj mend çfarë kam porositur, nuk e di se çfarë është kjo. Produktet i kam porositur që para se të ikja në Shqipëri dhe ato erdhën kur unë isha në Shqipëri, po duke qenë se unë isha gati 3 javë, u deshte të prisnin derisa të vija dhe të bëja haulin. Oh, e di tani. Është një fustan i zi me kraj jashtë dhe i mbledhur këtu poshtë, që është një trend që ishte goxha në mod. Vitin e kaluar, besoj se dimrin e kaluar. Unë nuk e di tani po flas kot se duhet ta provoj, por nuk besoj se ka shumë vend për të gabuar sepse fustani hapet, është shumë elastik dhe me pjesën me anën e kësaj këtu mund ta bëni më të shkurtër, mund ta lini më të lirë, ta bëni më të gjatë. Kjo është në dorën tuaj gjithmonë. Dhe më pëlqeu shumë edhe krahët që i ka tamam kështu V. Në mënyrë që, e dini çfarë, do vendos edhe një çoker këtu tani kur ta provoj edhe do ta shikojmë bashkë. Nuk po flas më shumë, provojmë çokerin. Fustani i zi. Shikoni, më duket vetja si këto zonjat në kohën në kohët e mëparshme, si këto që kishin hapur gjoksin këtu parë, si se unë nuk kam, kishin vendosur çokerin dhe vinin me këtë modelin. Më kthem pak në kohë ky modeli, kjo jaka kështu i V dhe që qëndron e hapur, që është forma kështu, nuk është se janë krahët larë dhe ti hap nga anësh. Pra më duket vetja sikur janë kthyer pra pak në periudhën e jo mesjetës. Çfarë periudhe ka qenë ajo në kohën e lordave dhe të kontëve që visheshin këto femrat me këtë pjesën e bustit të tillë nëpër këto darkat në për balot, unë do me thëmë vetëm pjesa si, përse pjesa poshtë pasaj ato e kishin të gjërë edhe të matë, shikoni se sa bukur më ri. Nuk e di, shiko, këtu mund të zgjasni edhe të aqoni drejt, nëse do një fustani kështu, edhe kështu shumë i bukur, shikojeni. Por edhe mund të angrini dhe të bëni pak formën më lartë këtu dhe ju të regon super trupin. Atëherë mund të them pa frikë që këtë fustan do të vesh shumë shpesh në kur të dalim me Stefanin ose për ndonjë rast pak më fancy se sa për ditëshmëria. Është një fustan shumë i bukur dhe më thoni mendimin tuaj, ju pëlqen me këtë çokerin këtu? Mua më duket që më ri shumë bukur edhe më shkoka shumë, po shumë më tregon trupin. Voilà. Okej. Okay. Nuk di më se çfarë komplimenti ti jap, sepse është një i kam thënë për gjitha këtë fustanin sot super. Por mendoj që ky është një fustan që vërtet ma tregon trupin shumë bukur dhe që vërtet është shumë i rrafshëm dhe kur ecën shikoni fare nuk ngrihet. Ja, të ecim një. Kjet nga 10, big thumbs up. Big thumbs up. Te produkti fundit. Shpresoj ka mbylli mirë. Me këtë do ta hap me dorën e djathtë. Duket një fustan i gjatë. Au, sa i bukur. Tash nuk e di është i bukur fiks, duhet ta shikoj, por që thjesht fakti se si ra. Ka një të qartë këtu para deri lart, shikoni. Dhe është me ripa spagheti, që janë shumë të preferuarat e mi në këtë periudhë, më pëlqen vërtet shumë.
Dhe jam shumë e bindur që këtë fustan mund ta veshim si në një darkë me të dashurin, me shoqet, me këtë të doni ju të dilni jashtë, edhe në ndonjë rast familjar nëse i vendosim një varse të bukur, edhe bijuteri të bukura, edhe një palë sandale normalisht diet. Atëherë fustani duket i thjeshtë, duket shumë elastik. Shikoni që besoj që do vim pas trupit, edhe prerjen e ka që këtu tek beli vjen pak më ngushtë dhe pastaj vjen pak më e gjerë tek pjesa e vitheve, kështu që besoj që do ta tregoj trupin shumë bukur. Pastaj pjesa e çajit normalisht ia shton dozën e sensualitetit në maksimum. Gjithsesi nuk po flas më shumë, le ta provojmë dhe ta shikojmë se si mori në trup. E vura sërish çokerin për këtë fustanin e zi. Dua të mbani pak frymën, sepse fustani është një mrekulli. Atëherë nuk e di çfarë të vesh nga këmbët që ta bëj të duket më super cool. Jo, mos e shikoni. Atëherë 1, 2, 3. Wow! Thjesht wow. Thjesht wow, më besoni, ri perfekt në trup, nuk ka asnjë gjë, por nga që ka materialin të gëmuar, ri perfekt në trup. Edhe ripat, as nuk ngushtohen, as nuk zgjerohen, po janë fiks për trupin dhe më tregojnë kaq sensuale. Nuk e di nëse kam bërë zgjedhjen e dur me këtë çokerin, por mendoj që fustani është një ndër fustanet më të bukur që unë kam porositur ndonjëherë dhe që unë kam në garderobën time. Është i gjatë deri në fund të këmbëve, jo shumë i gjatë. Çfarë ta vesh me një pas sandale? Prit po e vesh me këto. Sa për. Okej, visheni këtë fustanin në një dark edhe të gjithë do t'i kenë sytë të kju. Shikoni se sa bukur e nxjerr trupin. Ja pjesa mbrapa, domethënë nuk ka ndonjë xiz, ndonjë jingla mingl, siç them unë dhe familja ime, por në tërsi është, nuk ka nevojë një fustan që të jetë shumë i rënduar, nuk ka fustan të jetë materiali më i mirë, nuk ka nevojë të jetë modeli më wow, por shikoni, ngjyra e zezë njëherë e bën super, çdo femër e bën të duket super klas, por ky fustan ka të çarën me karar të qarë deri këtu, trupin e tregon, shikoni belin e hollë dhe vjen pak më e gjerë këtë të vitet. Nuk e di çfarë kam bërë për të merituar këto produkte kaq të bukura. Vërtet që kam bërë një punë shumë të mirë që kam zgjedhur ato produkte që dhe mua më rinë bukur. Dhe nëse do i kisha bler, pra me paratë e mia, çmimi 150 euro, do ta kishte justifikuar komplet të gjitha blerjet që kam bler, sepse janë të gjitha shumë të bukura. Atëherë unë do t'ja ulej të gjitha linqet poshtë, po ja ulej edhe një herë këtu emrin Zaful, ku mund të porositni. Dhe tek description box do t'ju lë edhe një discount code. E mendoj që është 18%, gjithsesi, duke qenë se tani po xhiroj me telefon se kamera ime për momentin është down, nuk mund t'ja u them fix, po do t'ja u le tek description box ose do t'ja u le kur ta editoj videon discountin, kodin që ju duhet të përdorni për të marrë ulje. Është vërtet një website që ja vlen, jo sepse un kam marrë këto produkte, ju i pa dhe vet, nuk ka ndonjë gjë që për të bërë lajka, produkti që më rinte pak më i gjerë, fustani Jinx, nuk është se i dash pikën maksimale, sepse vërtet që nuk ishte më i bukur që kam porositur ndonjëherë, por shikoni tani, shif dhe shkruaj. Besoj që ky produkt ishte diku te 20 euro, nëse nuk gaboj, ose diçka e tillë, do t'ja ulë edhe çmime gjatë editimit, por që më besoni ja vlen. Materialet janë shumë të mira, nuk ngrihen kur ecën, materialet e fustaneve të para ishin lino, çanta ishte super, të gjitha produktet ishin ndër produktet më të mira që kam marrë ndonjëherë, pavarësisht se janë made in China, janë vërtet shumë cilësore. Gjithsesi, ju keni të drejtë edhe t'i ktheni produktet në momentin që juve nuk ju pëlqen një produkt dhe merrni komplet paratë mbrapsht përveç transportit që gjaja keni paguar. Kështu që unë mendoj që vërtet është një website që ja vlen dhe besoj që është një ndër zgjedhjet e mia dhe në të ardhmen do porosis vazhdimisht edhe në rast se nuk më dërgon website-i, nuk ka problem, unë sërish do blej rroba dhe Zafuli do jetë një ndër të preferuarit e mi në listë tani, bashkë me Everything 5 Pounds dhe kusht tjetër, Pretty Little Thing, po ashtu.
Unë ju përshëndes dhe ju falenderoj shumë që e pat këtë video, shpresoj që ju kam dhënë këshilla të vlefshme, shpresoj që keni gjetur edhe ju një vend ku të porositni ato gjëra që ndoshta nuk i gjeni në treg në Shqipëri ose në përdyqane. Unë ju puth edhe ju uroj një ditë sa më të bukur, shihemi tek video tjetër, po bëj edhe një sfilat në fund, edhe bye!